Butrinti Meri, që me ndonë për Butrintin, të përqen njerë fizikisht, do kishtë diqka? është gëgja i pashëm, mm-hmm. është dhe këngëtar shumë i mirë, mm-hmm. ja dëgjoj këngët Butrintin. Mm-hmm. Por? Aty. A, jo, nuk kam një përgjigjas, po as jo, sepse është shumë i suksesshëm në botën e artit edhe e vlerësoj për këto. E, kuptoj. Që kështu s'po them jo.